Si do të implementohet ai, kam në një komunikim të drejtë për drejtë zotin Fatos Shoqori, ekspert ekonomie, dhe zotin Artan Shyti, ish kreu i Shoqatës së Basteve. Zoti Shyti, zoti Shoqori, ju përshëndes, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje Ilir, faleminderit për shtesë. Zoti Shoqori, doja që të kuptonim pak sa përse i përket implementimit të këtij ligji i cili pritet që të kalojë nesër në parlament. A jemi gati për ta zbatuar atë, a do të funksionojë ai siç duhet? Asnjëherë nuk kemi qenë gati, me shumë bindje them këtë, qoftë në momentin kur ligji u abrogua në vitin tashmë të duket i largët 2018, me të gjithë deformimet që ky ligj pësoi, për shkak të një lobimi të jashtëzakonshëm të kompanive të lojrave të fatit, por tashti që ai do të vi në lojrat e fatit, në baset online, sërish na kthehet e keqe për mendimin tim. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm, jam dakord me moralin dhe logjikën i lirë të qeverisë që thotë që deri tani baset online kanë funksionuar në mënyrë jo ligjore dhe një pjesë të ardhurat. A le të kthejmë në të ardhurat. Në buxhetin e shtetit duhet të rifuten. Dhe këtu është gjithë moralin dhe logjika e qeverisë që i sjell. Por ne e dim fare mirë që këto janë lojra që për mënyrën se si është organizuar shoqëria jonë, nuk jemi imun ndaj rasteve të varësisë për këtyre lojrave, sidomos për të rritë tanë, por edhe për personat të tjerë. Ne i dim, kemi patur shumë raste të sjellura edhe nga mediat, kështu që gjykoj se po na vjen prap, po na troket e keqja ke dera dhe duhet të bëhemi shumë të kujdesshëm. Njësoj si që shkruhet në reklamën e të cigares, kur e pi që duani të vret apo duani të dëmton shëndetin, e njëta gjë është edhe me lojrat e fatit. Ato sjellin shumë plagë shoqërore. U mësuam pak, u shmësuam e lirë për këto 5-6 vite që nga 2018 kur u mbyllën, me idenë që nuk kemi më ato probleme dhe plagë të thella shoqërore. Do na krijojnë përmes një forme të re që është thjesht basi online dhe jo basi fizik, por prapë është një e keqe që po e rifusim në gjirin tonë. Ky është gjykimi. Po, na kthehet e keqe, thotë zoti Shoqori, zoti Shyti. Bashkë me kthimin e basteve do të kemi plagë shoqërore, drama sociale në disa raste. Nuk e di, a jemi gati ne për ta zbatuar këtë ligj, për t'i pasur bastet online? Tashi, këto lloj opinione që janë ato që e kanë marrë në qafë këtë lloj aktiviteti, i cili është një formë... Ose, nuk është e vërtet, pa dalë të ndër presë, që bastet kanë shkaktuar drama edhe probleme familjare. Sa drama? Bëj gjithë Shqipërin Las Vegas, edhe do të shikoj se sa aktivitet të bukur do kesh. Pastaj kur u mbyllën. Bëj gjithë Shqipërin Las Vegas, zot. Bëj. Kjo është tragjikomedia atyre që flasin pa ditur asgjë. Mbaruan dramat, jo. Mirë, çfarë duhet di? Po, ja, një sekond, zoti Shoqori, zoti Shyti, çfarë duhet të dim? Cilët janë ata që nuk dinë asgjë? Po. Nuk mund të flasim budalliqe, U mbyllën dhe u bë gabim që u mbyllën, se kur ishin të hapura, mund t'i monitoronim, mund t'i kontrollonim, dhe nuk është e vërtet që kanë lobuar komunitë e baze. Ligji që është bërë në 2018 ishte një ligj sakt. Ishte një ligj që kontrollonte, që monitoronte, që nuk linte njëri të hyje në përpikat e bazave, si që ka gjithë bota. Shqipëria nuk është asë një ishu i të keqës, asë një ishu të tijës. Shqipëria është gjithë për dhe tjera botës, të cilat... Një lojë si kanabis i ushtuan, pikat e pasteve, i kishe 20 metra lartë shkolla, të është për turp, të janë qesharake, të janë qesharake për të mështën absurde. Qesharake në buraldikun, dojët e fatit, nuk janë krim. Gjesa e morali, për të mënyrë, një të kegjit. Dojët e fatit nuk janë krim. Lojat e fatit nuk janë krim. Kjo që flisni ju është absurde, është qesharake. Dojët e fatit duhen kontrolluar, duhen monitoruar, duhen vlerësuar, por nuk janë krim, nuk janë trop. Por ti që do të bësh avokat një varësie me problemet e përmasat sociale që i dim të gjithë. Lojrat, Gjoni, dhe problemet ishin... Vazhdo me cilësime qesharake dhe budalliqe... A do mbaroni apo jo? Ja, një sekund, zotë Shoqori, ta dëgjojmë, zotë Shyti, po. Jeni ekonomist, fisë për ekonominë, po fisë për moralin se nuk ka lidhe me ju. Ka tronë ekonominë e familjeve tona, mërë zotëri.
pikërisht për ekonominë janë duke folur, se ti për ekonominë po mbron, për interesa ekonomike po mbron, nuk po mbron për një ide gjë idilike. Ti ka qejf ta provoj fatin, ta provoj shansin, edhe hajde t'ja japim. Bëje, bëje Las Vegas, bëje, bravo të qofë. A mbarove të ashtë i më të gjohë mua, e të ju të gjova dhe ju të gjova, nuk ju në hyra. Të ashtë i më të gjohë ju mua. Mas të regoj ekonominë atë. Janë aktivitete që menagjojnë atë që quhet pjesa e veseve, pjesa e gjerëve të dëmë, që si që është pia, si që është duhani, si që është shumë të atia, gjdo gjë që të projët është vesë. Jo të gjitha ta që luajnë baste janë njërës që kanë shkatruar familjen. Me gjitha të, nuk kemi në këtë pik tani që flasim, po flasim për që e që s'kanë lidhje në momentin. Ishte një aktivitet që kontrolojë nga shteti, që monitorojë nga shteti, që u vuhun aq sa ishte mundur në linja të rregullta, kontroli, taksimi, monitorimi etj. Në 2009, u vendos të mbylleshin. Ja u kemi thënë atyre, nuk mbyllen, sepse nuk është shteti shqiptar ai që e do më tepër qytetarin, se sa Italia, Anglia, Gjermania, Franca, s'ka dhe gjithë bota. Nuk është. Nuk mund të mbyllen. Duhen rregulluar, duhen kontrolluar, duhen monitoruar, nuk duhen mbyllur. Dhe realiteti ishte ky, që nëse dinim dikë që shkatronte familjen se kishin Mira, dakord. Monitoruar tek. A kemi mundësi ta kontrollojmë edhe ta monitorojmë? Zoti Shyti. Për 6 vjet nuk e kontrolluam më. Dolën në të zezë dhe nuk dinim dhe u bë dhe më keq akoma. Pra, mbyllja ishte një dështim, ishte një gabim. Tashti, le të flasim për hapjen se kjo garanci, po flasim për ligjin. Për mendimin ton, për hapjen flasim, a mund të kontrollohen edhe të monitorohen? Që të na kthehen në dobi, na gjenerojnë të ardhura për arsimin, për sportin. Po, monitorohen dhe kontrollohen, aq sa është e mundur për realitetin shqiptar, që nuk është se kontrollon gjithçka shteti shqiptar, që duhet të jetë 100% kontrolloj baste. Se nuk kontrollon kontrabandën, nuk kontrollon drogën, nuk kontrollon ndërtimin. Apo jo, edhe në 2018, kishte filluar kontrollon nga 78% të tregut, dhe ky është një parametër normal, edhe në Itali, 23% të tregut, apo në Gjermani, apo në Spanjë, është e paligjshme. Po. Ta është e gjitha e paligjshme. Zoti Shyti, pse, apo jo? Po, a mund më thoni pse jeni pro hapjes së basteve online? Dëgjoni, jam, nuk është puna, nuk u mbyllën, po, u zorën të paligjshme, po nuk u mbyllën. Ne jemi që të kthehen të ligjshme, që të kontrollohen, të monitorohen, dhe ky ligj ka plot gjëra të mira, që e kontrollon, duhet të duash në një bankës, duhet të regjistrosh emrin, duhet të jesh ndonjë monitoruar në çdo kohë. Po mirë, nuk është diskriminim ky, nuk është diskriminim ky. Të japësh emër mbi emër, të hapësh një llogari bankare, pra ti identifikohesh si njëri që vendos baste. Neve ku kemi bërë sugjerimet tona nga të cilat nuk u mora asnjëra parasysh. Po. Ne u kemi thënë, dëgjoni. Realiteti italian, realiteti gjerman, realiteti francez, realiteti anglis, ka një ide në i shumë caktuar, ti mund të shkosh luash edhe një pikë fizike, po. Dhe një farë mënyre do në të kesh prajsin e luaj pa qënë i detyruar të deklarosh, dhe një farë shume. Dikush e ka 500 euro, ne kishim 1000, mund të bëhet 100, nuk kanë si. Këta e kanë bërë që edhe 2000 lek duhet shkosh të deklarosh, të deklarosh, ok, dakor, duan të djegu nga qulli, duan të frynë edhe kosit. Problemi është, a janë këto masa që e detyrojnë atë që sot i paligjshëm të fetë të ligjshëm, se i gjithë fokusi i bisedës duhet jetë ky, nuk e ta duhen hapur apo jo. Se nuk është puna duhet hapur apo jo. Ju pyet a pak më parë, a kemi mundësinë ta kontrollojmë edhe të monitorojmë, që t'i bëjmë të ligjshme edhe që t'na gjenerojnë të ardhurat, kthehen në dobi për shoqërinë, pavarësisht se në fakt shkaktojnë, edhe kemi pasur e pak raste kur kanë shkaktuar edhe drama familjare, sociale. Dramat mirëfillta, me dietra, në mos qenë rast. Diçka për ata që na dëgjojnë. Shteti shqiptar merrte 23 milion euro në vit nga kompanitë e basteve. Nuk ka harxhuar 1 euro për të bërë programe reabilitimi. Sa do të marr tani? Studime se ça? Urdo? Sa do të marr tani? Nuk e di sa do marri, po sistemi që kanë përcaktuar tani nuk është i njëjti. Kështu duhet provuar i gjithë. Un kam frikë ata që janë kanë provojë, po? Kanë frikë se në këtë mënyrë se është përcaktuar ky ligj, është e vështirë, sepse është shumë më i kontrolluar se sa e përkishtë normalisht për këtë realitet, për realitetin gjerman, francez, italian, apo spanjol. Pra do thoni që nuk do të funksionojë dhe do të kthehet në informalitet? Nuk, thoni, unë nuk mund të them përfundimisht këtë gjë, sepse nuk kam atë sferën e kristal të përcaktoj. Di
që ky realitet që kemi ne sot duhet të ishte pak më liberal si fillim dhe pastaj duke parë e duke bërë mund të shtrëngojë. Meraku është ky, sot që të flasim, ka një sistem të luajtjes së basteve në mënyrë të paligjshme që për fat keq edhe për kontribut negativ të qeverisë është konsoliduar në këto 6 vite. Dhe që ta thyesh atë, do të duhet që të ishte shumë interesant i ai që luan, që të përfshihen në lojën e ligjshme. Nuk e shohim këtë. Megjithatë nuk duam të paraqyjojmë. Ne kontrollojmë atë, ne shikojmë që kushtet për të marrë licencën janë të vështira, dhe kushtet për të luajtur janë të vështira. Se sa këto do ndikojnë që njerëzit që luajnë sot të përfshihen në kompani që do marrë licencën, por që s'do ketë kompani që janë të interesuar. A ka kufi për marrjen e licencës nga ana e kompanive? Janë përcaktuar pra, është përcaktuar një numër? Janë përcaktuar 10 licenca. 10 licenca. Dhe ky është një gabim tjetër, sepse ti licencën nuk ke pse e përkufizuar. Le të marrin 50, por shteti do merrte nga 4 miliardë lekë për çdo licencë. Kush gabon le të psojë te ajo kompani që është shumë drejti, le të bëhet deti kostosh. Sepse tregu është i thati me ai që është. Pastrojnë dhe para. Tregu nuk mund të fryhet më tepër se sa është realiteti. A do ndaj për 3, a do ndaj për 5, a do ndaj për 10, kjo është çështje që e përcakton ekonomia e tregut dhe nuk e përcaktojnë. Megjithatë, kanë lënë 10, nuk ka nevojë për 10, apo jo realisht, por e kanë lënë për 10. Ne do thonim që sot ta provoj kush mund, siç e ka Italia ka 600 licenca. Po, zonë shyti, cilat janë pikat në të cilat ju nuk bini dakord në këtë projekt ligj? Dhe këtu kam parasysh jo vetëm numrin e licencave për kompaninë, por gjithashtu edhe për tatimin e kompanive, për kriteret që duhet kenë kompaninë, si funksionon? Ne themi që kushtet për licencën mund të ishin edhe më pak të që kanë vënë ankant. Licencë me ankant në botën e lorave të fatit nuk kanë. Pardon, unë jap 400, ti e 500, ti e me licencën unë se marë. Kanë pragu është 400, nuk ka pse të vjet ankant kush merë. Me gjitha të këto janë risi shqiptare që do më dhënë do t'i provojmë në Shqipëri. Jo, nuk është se kemi shpikur rrotën. Me ankant ka dhe vendet tjera. Jo, s'ka. Kush e ka tjetër? Ma thuaj një vend që ka licencë për vetë fatit me ankant. Ma thuaj pra më thuaj. Ma thuaj më një. Po Las Vegas ke shpikur. Gjiju që toni e ti. Ma thuaj pra një. Ke qënë në shtetin e Texasit. Ke qënë? Në Texas. Me ankant? Janë 51 shtetet të shtetet bashkuarët Amerikës. E ti legislacionë të si bëjnë. Se si vinë në kazinot e reja, se si arin të futen në treg për mes ankantit më zëtri. Mas më trego mua që ka apo nuk ka ankant. Shko në Monte Carlo. Që lidhje ka ankanti kazinos? Po ja një sekundë, zërë shyti, zërë që qëli, pse du na duhej ankanti? E more shëmbullin e Las Vegasit. Konkurimit. Konkurimi parashikon formulën e ankantit. Po e ku shkoni në Amerikë në Las Vegas, ose jeni që ditë që më, po shkoni më Gjermani në Francë në Antinë Italinë, që pun keni me kasinot në Las Vegas, po që një dhe ka kasinot në Las Vegas me të më, po se nuk janë kasinot Shqipëri më ankanë, po se nuk janë kasinot Shqipëri më ankanë, ore më falë, që nuk janë kasinot Shqipëri më ankanë, që nuk janë kasinot, po pëse më nuk janë kasinot për anërojë dhe dhjerën pasët në ankanë. Atyre kompanive që do të dojshë të bimë, regullë e ti. Po unë po të them një gjë që ta kesh mirë parasysh. O që më të regon freskur mua, që më të regon prava, që më po jam kasinot në Texas. Po kasinot në Europë, po si jam kasinot në Europë. Me të rashk pa të rashk që do kemi shumë probleme. Të jesh i bindur për këtë. Cilat janë ato probleme? Zotë Qoqoli, ja ta gjëmë pak. Zotë Qoqoli, cilat janë problemet? Nëse do t'i është pak sa i përbledhur, edhe konkret. Se ke thoni emision tjetër që pasurojnë parat ke baset. Ja një sekundë, zotë Qoqoli. Edhe për mes kishtrave të ligjit, prap është vështirësi, është rezik i dashur i lirë që edhe 15 vjeçari të mësoj sheurazi, nënës, babajt, lojen online të basit, dhe thotë, kjo mami babi, kjo është... Nuk mund të hapi pra do të një llogari bankare, nëse do të flasim... Edhe me këto filtra, buffer zone që quhen, në gjuhën teknike, edhe me këto pengesa që ka krijuar ligji, reziku është i gjithë aty. Dhe do kemi një problem akoma dhe më të madhë social. Sesa ajo që pse akoma më të madhë? Kishe pika... Ky projekt ligji është bërë për të kontrolluar edhe për të monitoruar. Se si u abuzua me ligjin e atëhershëm. Pra nëjtë mos më tregoj kohën e parajsës baseve fizike edhe problemeve që kishim.
Ne tani mirë, dakord, ta thash edhe një herë, është logjika e parave në buxhetin e shtetit tjetër me drejt për qëllime fisnike siç janë financimi i sporteve apo përse jo një pjesë të shkojë edhe tek shkollat tona, nuk janë pak, nëse gjërat do të shkojnë ashtu siç duhet si ekonomist. Por thoni dëmi që i shkaktohet shoqërisë është më i madh se benefitet që do të sjellë për sportin edhe arsimin. Euro nga buxheti, po, nga buxheti i shtetit. Por këto 14 milion eurosh rizikon na dali për hundësh si shoqëri. Në rast se nuk do kemi të gjitha ato mjetet parandaluse të përfshirjes personave jo, domethënë 9-18 vjeç. Aty unë e shoh rrezikun më të madh. Tek sepse basti online nuk ka kufizim. Nuk mund të iki adoleshenti sheurazi nga nëna dhe babai të shkojë diku, sepse nuk është më fizik. Dakord, po zoti Shyti me të drejtë, zoti Shosholi thotë edhe në këto momente 15 vjeçari, 16 vjeçari, 14 vjeçari ka këtë mundësi në mënyrë të palishme. Është si të shohësh porno, më falë se po e përmend këtë, sepse nuk është etike. Po. A kanë mundësi edhe me të gjithë kontrollin prindëror një ende adoleshent, krejtësisht pa kulturën e duhur seksuale të shikoj pikërisht këto ke parasysh ato. Po nuk e parandalon dot pra, këtë po thot zoti Shyti, nuk e parandalon dot këtë. Po pikërisht ku e ka merakun sepse duhet të kenë ca gjëra për parandalim. Janë disa gjëra që kanë provuar. Si do të parandaloj? Si do të parandaloj? Po ka programe të veçanta që në momentin kur ti si prind, unë si prind, shikojmë që fëmia jon adoleshent kalon në baste online, të vjen një mesazh. Po prindrit mund ta bëjnë këtë si me baset online të lishme apo të palishme. Po bëjnë, por duhet të shteti ta mendoj i dashur i lirë, sepse ta bëshin në projekt, po thoni. Keqja ta tash një herë, do të na vijë keqja këtë dera, sepse është online. Online duket gjithçka është online tash. Po pikërisht pra, edhe pa aty është shumë e vështirë të ndash shapin nga sheqeri. Aty shumë është e vështirë të kesh një njerëz që dëshiron vërtet të dëfret, nuk kam asnjë gjë të keqe për kulturën dhe si thua, edukatën e dëfrimit, sidomos të moshave të treta në vendet e zhvilluara, por nuk jemi ne ajo shoqëri. Prandaj edhe e shoh shumë problematike rifutjen nga Deriçka, tash që Deriçka do jetë një autostradë të basteve online. Zoti Shyti, problemi kryesor me sa duket jo vetëm i zotit Çoçoli, por edhe shumë prindërve janë adoleshentët, të cilët kanë prirjen që të vendosin baste online. A mund të kufizohet diçka e tillë? Do ta nisin si lojë, më paçi po ndërhyrin edhe një herë. Do ta nisin si atë bishtukun e kanabisit, edhe pastaj do përfundojnë si do përfundojnë. Po ja ta dëgjojmë edhe zotin Shyti. Po ja ta dëgjojmë edhe zotin Shyti. Nuk flas më. Po sigurisht. Ore, janë duke luajtur aktualisht. Po, e tham këtë. Dhe janë të pa kontroluar me liq. Janë duke luajtur. Presupozohet që kompanitë që do hynë. Po, kur t'jenë të lishme, a i kontrollojmë dot? Apo ju po thoni, po, përderisa nuk kontrollohen si pa lishme, vetë mos... Po. Nuk mund të ore, nuk mund të bëjmë priftin në... Po mirë, besoj se kjo projekt ligj është konsultuar me ju, apo jo? Vetullat, zirë sytë atërë. Zirë sytë, me gjithë po nga të kompër. Ore, ta kemi qartë. Zirë sytë, vën vetullat. Sot të rofshin vetullat. A la Las Vegas. Ore, e mora vesh më e the, e thesht atërë, gjotës. Ligjë për supozonë. Ja, vedëm një sekundë, zotë që qoli. Po, ta gjëme edhe zotën Shyti. Vedëm një moment. Po, ligjë për supozonë, që do luash vetëm në mjetë bankës. Po, e dimë. Ligji për supozon, kur të regjistrojsh në kompani, do vësh kartën e identitetit që ka datë lindjen. Ligji për supozon që do kontrollohet në çdo moment kush luan dhe si luan. Dakor? Dhe nëse është një fëmijë që është në 21 vjeç me pasaportën gjithfut, nuk hyn automatikisht në sistem për zoti. Po lexoni më ligjin se është shumë i saktë se sot që luan deri dhe dosa pa kontroll. Sot po luajnë pa kontroll. Shteti po mundohet ta kontrollojë, nuk e ka hallin ke lekët, e ka hallin ke monitorimi atyre që luajnë, se vetëm mënyrë për të ruajtur njerëzit që hyjnë në ves është të dimë se kush luan. Dhe nëse hyjnë në ves ta ndalojmë, ligji ka plot klauzola që rregullojnë këtë problem. Kur luajnë pa ligj, nuk ke asnjë garanci që mund ta gjesh dhe ta kurosh. Kur luajnë me ligj, të pastë një pjesë e mirë aty 100% në vendin tënd dhe timin bash. Nuk po flas për ligjin. Nuk po flas për malin. Po flas për parajsën e zbatimit 100% ligjit. Ore, zoti problemet na. Po luajm sot. Jan për të futur ligj. Ore, zoti çfarë? Ore, ton çapo flas.
por e po luajnë sot më zoti, po luajnë pa ligj sot, po luajnë sot ata që kanë këtu. Jam shumë dakord, janë krejtësisht të pa kontrolluar, të pa kontrolluar. Po nuk është pasive më zoti, ta kuptosh ti. Po pra, zoti Shyti thot, do të ketë mundësi shteti që të kontrolloj në përmjet një llogarie bankare, në përmjet një karte identiteti. Kjo është një nga mekanizmat, zoti Shyti. Pavarësisht se edhe kjo mas ha debatë, sepse mund t'jetë diskriminuese për gjithë ata që luajnë. Nuk e ruan ajo pika në ligjin. Jam shumë dakord, ka probleme sot, të jashtëzakonshme, po nuk është masivizuar, unë këtu e kam sikletin, të jashtëzakonshme, sepse ka policen që sot nuk e qofi, nesër do dalin ligjit. Mirë, pra i shkosa janë palishme, nuk mund të flasim, nëse janë masivizuar apo jo. Se s'kemi statistika, është vetëm perceptim. Kush e ti sa kuat sot? Ore janë, e para punës njerë, janë të palishme. Siq e dhja në 2018-ën, kur zotrote doje edhe të kaloje nga 200 metra, doje të afroje me 100 metra, në të kujtohet ke lobimi i 2018-ës, në në qëpëse imban më në mirë. Ato ndryshimet e provozuara për atë liqë, atë e shumë, të duke dy erë në parlament. E di pare mirë i studim, siq atëhere, u shqetsova si plinë në rafar, sot shqetson kapë si plinë, si qëtetarë, njërë si të duash. Po e di pse më, po ti se kej dene asaj që, e di pse më, se 200 metra nga shkollat, nga fetaret, nga bankat, nuk ishte më. I kishe 50 metra më zotri. Në ligj ishin 200 metra. Po e zotri, kishte 30 metra. Ja ta tregoj shkollën, kishte 30 metra, jo 50. Po të them edhe një erë, në lokali 50 metra larkë shkollës, lua ishin pasë në 2018 në tëndë. Rovsh, bau të nësaj, do të gjosha po jomë. Do të gjosha po jomë, se je, ore, do të gjosha po jomë, gjo. Ka pasur 4300 pika, atë dhënë nga shteti, më zoti. I ka dhënë shteti ato licenca, si kanë hyrë, s'kanë hyrë, dhe ti t'i hapin pa licencë, komunitë e pasërë. Dhe ti të shqyqyrë, apo jo, nuk e rritë e zërin ti, si përfajsuese industrisë. Kushtamër? Për katë. Ku e ti timër, ku e ti timër, se për të ndalishe, se për të ndalishe, nga filimit e i punë. Dole në rukë ti për të protestuar, për ata kamarie, për ata banakirë, që unë për në vëndit e punës, se unë bëllë ligji i këti vesi, dole ti për të protestuar. Nuk e di, se kam parë në rukë, indirgojë zërë. Jo më jo, se stari brunë, se s'kem se dalë, kemi thëmë. Bravo të qovë. Do bësh, do lo bësh, është normal. Ore dhe njërë, më edhe njërë. Por nuk të kam parë në rrugë. Ore dhe njërë. Kur humbën mirë nga feta punën në atë kohë. Po kush e ka thëmë për vetë shnesh atë punë që po omin 15 veta vëndaj punë, si e ke të quara për... Jo, lërë se ka të të njërë. Po me qënë se po të regu shtetin, që i miratoj shteti, të di që ka shtet dhe ka dhe mbret. Edhe ke punuar, edhe ke, nuk po them për ty, mund t'jesh personi respektuar që lo bon për të qërëshe, nuk kam asë një gjë, e ngrite me shumë të drejt diçka që duke u luajtu sot në Rrogoz, kemi probleme, por nuk është masive, unë këtu e kam gjithë sikletin, si qytetar. Po mirë, o zoti Zotori, po kujt dini ju më, o zoti Zotori, po ne po kërkojmë që të legalizohet, që të kuptojmë se sa veta luajmë, o zoti, se do jetë monitorim online, do dali direkt ke Ministria Finansave, e ke profesionin të kërkosh, e të bën mirë të kërkosh mirë, sepse në 2017-2018 kërkoj gjera tjera. Po qëfar do të qëmbeni këto statistika, zoti Shyti? Po e ti ti që kërkoj e 2018? Po pëse vetë alucinacione? Ore, do 2018 po kalon ke alucinacione. Po bashdo më tjesht që sharak. Ne kemi të kua nemo, një petë kemi thënë, 1500 pika duhet në disiprinë. O zoti, kemi thënë duhet 1500 pika në disiprinë, jo 4200. Jo 4200, po 1500 duhet gjithë Shqipërinë, kemi tonë. 5 licenca nga 300 pika, se 300 pika janë efikasitet kohë. Dhe kemi thënë gati të fillojmë të t'imbyllim. Unë byllën se ashtu desh qeveria t'imbyllim. E pese si a i liqë soli tre fishin e atyre që duheshim. Sa po e nëzore vetë. E ke gabim, o zoti, e ke gabim fare, e komplet, jashtë, nuk ke asë një informacion, saktë dhe i thua, kur hyri liqë i fuqi, ishin 4200 pika. Doa mbylleshin për atë liqë, dhe a ishte një liqë shumë i sakë, që do fillon dhe të implementojë nga një janari 2019. Ishte liqë shumë i sakë që ta soli pikën e baseve fizike 15 metra lartë shkollës, që fa edukatorë në zëtë. Kush ta soli? Kush e soli? Kush e soli? Kush e soli? Kush e da licencën? Mungesa e zbatimit të duhet të ati liqë. Kush e da licencën? Kush e da licencën?
vetëm e vetëm kushe dali qecën, kushe da, kushe da. Nga pasesh. Kushe dali qecën, kushe da, kushe da. Pare mirë ti se si. Kushe dali qecën, kushe dali qecën, kushe da. Kushe dali qecën. Kushe vetëm nga ajo që shteti, shteti, shteti. Se jeni ju që loboni pranë shtetit. Ore dhe njërë më, 4200 pik, a i ka dhënë shtetit më zotin, atere i dha shtetit licencën. S'kishte një pik pa licencë. I ka dhënë se që është paguar në ndorë, a i në punë si shtetit, që të trefishoj pikat e basteve. Ti e dakord me atë të tënden, që industria që përvejsoj, ti e përvejsoj, nuk e denoncuar ti e bashkëpunëtor me tashit. Ti do jeni me vjetra mira adoleshentë që mund të rezikojnë të luajnë online. Unë këtu e kam ku i kemë vjetra mira, ku i kemë, ku i ke numrat, ku i ke? Do jemi pas i dalit të kreatorit ligji, këtu do jemi. A, ti e kasantra të ashtë, ti... Uroj, qofsha uri ka buar. Ti e kasantra, ore dhe njërë, këta njërës që luajnë sot. Ose do t'i kalosh... Ore dhe njërë, këta njërës që luajnë sot, këta njërës që luajnë sot, këta njërës, duhet të dim kush luan, dhe ligji parashikon, do regjistrohesh, do qosh lekët në bank, nëse lekët nuk janë të justifikuara, vjen e thot ku i ke gjetur lekët që luan, lekët do të qëtë fiton të t'i kalenë në mjetë bankës, do i deklarosh, është i sakmë, ne kemi merak, se a janë, a është ty sot momenti që ne t'a bëjmë që, ne themi, kopjoni Italinë, kopjoni Gjermaninë. Është i pasër, është i sakmë. Ja një sekundë, zërë qërë, jela gjëmë, është momenti për këtë projekish, zëllë i shrytit, flasim pak për ato që përcaktohen në këtë projekish, për pikat ku jeni pro dhe kundër, që të kuptojmë. Vullnetin, ne kuptojmë vullnetin për të hapur në kushte sa më rigoroze të kontrolit dhe dresimit. Meraku që kemi ne është ky, që të kalosh nga informaliteti total në kontrolin total, është në qike komplikuar... Me gjitha të mbetet për të parë. Po pra po, ne gjukojmë, të vetëmi që kanë thënë, mos i mbyllni, se nuk mbyllen, hajti regullojnë, hajti zvoglojnë, kemi që ne atëre, kemi thënë, ore, nuk bëhet që, ka reklama, hajti eqë reklamat, janë shumë, hajti paksojnë, po mbyllja, do e qojnë gjithë tregun dhe që, një që kanë dodhur, tregun sot informal, është konsoliduar, është e vështirë të qash, dhe ky është një problem tjetër, ne për fatë keqë... Përse është konsoliduar, përse është konsoliduar? Një sekund, zotit Çoçoli, qëfar ka ndodhur me tregun informal, zotit Shyti, sepse kjo është një tjetër shqetësima, a do t'implementohet apo jo? Zotit Shyti, qëfar ka ndodhur me tregun informal gjatyre viteve? Nëse luet, nuk luet më si që kanë qenë me kompanitë centralizuar, që kishin një seri që bon monitoron të gjithë vëndit. Ta shti luet, në njësi lokale, pra në këtë zonën të uja, mund në atë zonën të shtetit, dhe këta të shti, është e komplikuar të i futësh, jo se është e pamundur, po është e komplikuar dhe prandaj duhet një sistem i përcaktuar në liqë që tjetë sa më dashamirës për ata që luajnë. Se në Itali ti mund luash 10 euro pat u registruar, apo në Anglia, nësa Shqipëri edhe me 200 lek, me 2 euro, duhet të registruash. Po të registruhet pra që të verifikojmë moshën, që të parandalojmë adoleshentët. Edhe njërë. Po fillohet më njërë, fillohet duke thënë, sepse dhe online ti lë gjundi ku. Që janë sa terma teknike që ndoshtë të vëndi. Ne kemi frikë që këto kritere që po bëhen për ne rigoroze, po më te për rigoroze se në Italisë, në Gjermanisë, në Spajsë, në Angri, më te për se sa atje, apo jo. Se ata e kanë online, po kanë e pikën fizike, kanë e vëndin. Pse ne duhet që kemë bëjnë një bilet telebimë? Po mirë, mos marim krasim të një Italinë dhe shtetet tjera, cilat kanë ekonomitë formalizuara për kosh. Po jo, po si janë e një dhe që? Një Diego nga qulli, do i frim kosit. Po, një sekund. Sa më rigoroz të jetë gjithi dhe kontrolus, unë e kam merak, unë kemë mos batimi i ti më zotri. Po pra, po edhe zotë i shyti ato meraka, që nuk do zbatojnë. A i thotë është shumë strikt, thotë. Duhet të më lësh më shumë, po duke që asë është strik, nuk do të mund të implementohet. A i e ka që liberalizimi i kreti, e ka në të kundur të e. Mos interpreto që atë e mund, më gjotë që atë e mund, se atë e mund edhe njërë më të kuptosh. Si sot ekziston një sistem klandestin loje, për ta detyru, ose për ta tërhequr, jo me detyrim, po me joshje, lojtarin që ti ki nga e pa liqmja, dhe ti ke liqmja, sa më shumë kushte kufizu se ti vësh, aq me e vështirë është, dhe kjo është përvoj në zdo fushë. E detyron me ligjë, do të shytin, nësa aji...
Po që se detyroja me ligj. Pse nuk e detyruan në këto 6 vite me ligj që mos luanin? Po jo, po se s'kishin një ligj. S'kishin një ligj. Tani do ta kemi një ligj. Edhe në momentin që do të konstatohet një bast. Online i palishëm. Do dënohet. Ora kam ishte ligj, po të luaj, jo. Jo. Si? Në 2018 për bastet online. Kush organizon për bastet online? Online me gjithë po. Po në rastin konkret. Kur mbyllën u tha, po. Mirë pra, po në rastin konkret do ta kemi një ligj, do ta kemi një ligj. Sot që flasim, sot kanë kapur njerëz që luanin lojra fati online ilegale. Sot live. Pra, frika që të kapin ekziston edhe sot. Po pra, dakord, këtë e dim. Pyetja që ju bë zoti Shyti, që të merremi vesh, se po themi një gjë. Problemi shqetësimi juaj është ky. A do të mundet që nga informalitet të jetë i lishëm? Pra, duhen le them e krijuar mekanizmat që ky proces tranzitor të jetë sa më i lehtë apo jo. Jemi dakord në këtë pikë. Ore, ky është tani. Ore, kjo është nga ato gjëra që themi, qofsim nga ambim. Ne kemi frikë se këto kufizime nuk e stimulojnë lojtarin klandestin të futet ligj. Po e stimuluan, okay, më e pranoj. Po s'është nevoja që ta stimulosh. E dënon nëse e konstaton. Jo, më në kundravajtje. Po deri në palishmëri. Po punuan 6 vjet i lir. Ka luajtur rahat fare. Ka 6 vjet që ligji ekziston dhe nuk dënohet. Nuk ka, domethënë, 6 vjet që është janë prandaj po i hapin se nuk i dënuan dot. Ka pasur, operacione, ka pasur operacione, janë ndaluar, arrestuar, pa fund. Ilir, absolutisht. Po mirë, ju e keni dëgjuar, si puna një trajneri që tepër lojtar. Ai dëgjuar ata politikanë. Sa lejon një Ai keni dëgjuar? Ai keni Rat, falenderoj. Për më dhe lojtarët, po të konsiderojmë trajnerët të këtyre lojtarëve. Pra të lojtarëve që e luajnë sepse kanë dëshirë të luajnë. Nuk është i njëjti termi, pra nuk është po vëhet. Shikoj dytë se je trajneri i tij. A e di më zotëri i nderuar që në periudhën 2015-2018 në kulmin e Doradon, zhvillimin, lulzimin e këtij sporti në Thojza që po mbron dhe lobon ti, ne lojtar në Thojza kishim 85-88% të ri që harxhonin qindarkat e shtëpive të tyre, familjeve të tyre, ne nevojtarë kishim të ri që rrezikuan ose në atë kohë për shkak të kësaj loje që thua ti, to lojtar kishe ti. Do bësh pyetje. Zoti Çoçoli në mënyrë të mbledhur, lutem. Nuk kishe lojtar të moshës së tretë. Zoti Çoçoli, e thon nga Gjermani. Tani, nëse ke një pyetje të shkurtër sepse jemi drejt limiteve. A po e pyetja apo jo? Sepse lojtarët. A po e pyetja apo jo? Madje do kesh lojtarë të talentuar se s'u marrë çfarë bën ata adoleshent pasi të miratohet ligji. Ore çapo bën? Ja kjo është pyetja apo çapo bën? Zonjë Çoli. Ai kush ishte pyetja? Ma bëj pyetje. Pyetja në mënyrë koncize, të lutem. Si ndjehesh ti? Jemi drejt lojtarë të ri, sepse çdo trajner në Po ku e ti ti më? Ku thua një studim? Ku thua një Po ti je lojtar, ti je trajneri i lojtarëve të vjetër dhe di fare mirë ti se si luhet në Las Vegas, meqense po ta përmend për herë të tetë. Apo në Monaco, Monte Carlo e Meral. Ti e lojtari, ja i trajnirë lojtarëve të vjetër. Po këtu në Shqipëri, në ato 5 vite që ishin e Doradoja e basteve fizike, i kishe të ri 80% lojtarëve të tu. Si ndihesh ti moralisht? Atëre, e para punës njerë, je komplet gabim, dhe po të sfidoj të më japësh studimin që ke bërti që janë 80%. Të sfidoj unë. Ma jep studimin, ma jep buri. 80% e lojtarëve të kazinove janë njerëz që kanë para sepse janë 50 vjeç, 60 vjeç, 70 vjeç. Janë të moshës së tretë. Të sfidoj unë ty zotri, se e di më mirë sa unë këtë ti. Vën tani sikur nuk e di. Prandaj them, je lojtar, je trajner, një ekipi. Duhet të ishte një. Ne këtu e ke të di. Ky është problemi social. Të bëj një kundërpyetje u ty. Si e ndjen veten që thua broçkulla? Që thua broçkulla si e ndjen vetë që thua broçkulla. Kjo nuk është pyetje. Kjo nuk është pyetje as kundër pyetje. Më jep studimin, po kemi ardhur drejt fundit. Kemi ardhur drejt fundit. Zoti Çoçoli, faleminderit shumë. Studimi që janë 83, më jep. Zoti Shyti, do të kemi mundësi që të zhvillojmë biseda të tjera. Po jep studimin. Po. Po jep, po jep kurrë. Cila sipra i referohesh ti? Po, bravo Çoçoli. Zoti Shyti, më jep studimin që në Shqipëri
88% e qindë e lojtarve janë adolescentë. So, unë nuk e di, nuk të asë të dinë. Ta kanë të gjitha ojë fëtë që kur e nëzirin atere, kus? Që thoshin që pika e basëve fizike ishte 10 metra larkë shkollave, më zëtëri. Apo po çani ne gjapo, ishte më gjapo, çani ne gjapo hyrje në fushë. Edhe është për po çani ne gjapo, çfarë çfarë e mbyllim. E mbyllim. E mbyllim. Zoti Çotoli, faleminderit shumë. Zoti Shyti. Faleminderit. Do të kemi mundësi sigurisht që ta diskutojmë këtë projekt ligji i cili pritet që të kalojë nesër në parlament. Ju falenderoj edhe një herë, ju uroj mbrëmje sa më të qetë. Vetëm 55 sekonda. Është shumë mirë që po fillon. Është shumë mirë të mos i rikthehemi edhe një herë bisedës në mënyrë sa më të përmbledhur. Hajde, pastaj me alucinacionet le të merret kushdo, unë nuk merrem. Ora se po i kthehemi çështjeve që i kemi zauruar deri më tani. Probleme sociale. Ju falenderoj edhe një herë. Ju falenderoj, mbrëmje të qetë.